Për përkthem, ju lutem referojoni kanalit 1 për gjuhën shqipe dhe gjuhën slovene, kanalit 2 për gjuhën angleze dhe kanalit 3 për gjuhën serbe. Zonja presidente, I nderuar president Pahor, të nderuar antarë të delegacioneve, të nderuar pasues të medjeve, të dashur qytetarë. I nderuar Borut, I nderuar president Pahor, është knatësi të ju kemi në kryeqytetin mik të Prishtinës, pak ditë para takimit të Bërdobriunit dhe është knatësi të takohemi përsëri pas vizitës si me zyrtoare në Ljubljan, me qërast ju falenderoj edhe njëherë për mikpritjen e jashtëzakonshme. Sot, Zoti President, duat ju falenderojnë veçanti për angazhimin tuaj, për t'i bashkuar vendet e rajonit në kuadër të procesit të Bërdobriunit, në këtë ko vendimtare për kontinentin tonë dhe për tej. Për deri sa apo përballemi me sfida jashtëzakonisht serioze, si në fushën e sigurisë, ashtu edhe në fushën e energjisë, e po ashtu edhe në sigurinë ushqimore, nevoja e bashkëpunimit rajonal dhe ndërinstitucional bëhet gjithnjë e më e rëndësishme. Ne presim të sigurojmë të punojmë ngushtë me Slovenin dhe me vendet e tjera demokratike të rajonit e përtej për të gjetur zgjidhje të cilat kontribojnë në lehtësimin e barrës për qytetarët tonë dhe garantojnë zgjidhje afatgjata dhe të qëndrueshme për vendet tona. Slovenia mbetet një shembull i shkëlqyer i një shteti të suksesshëm në kuadër të strukturave euroatlantike. Gjersa antarësimi në këto struktura mbetet për kushtim dhe punë e paluhatur e institucioneve të Republikës së Kosovës, ne vazhdojmë të kemi nevojë për përkrahjen, por edhe për leadershipin tuaj, në mënyrë që ky rrugëtim drejt strukturave euroatlantike të përmbyllet sa më shpejt dhe me sukses. Dyert e Bashkimit Evropian dhe dyert e NATO-s jo vetëm që duhet të jenë të hapura për vendet që vërtet i përfaqësojnë dhe frymojnë me vlerat mbi të cilat është të ndërtuar Alianca Euroatlantike, por është koha e fundit që të kuptohet qartë se antarësimi në këto struktura është garanca e duhur për paqe, siguri dhe zhvillim në kontinentin tonë e përtej. Ne mbesim besim plot që Slovenia do të vazhdojë të jetë zëri ynë edhe në forume në të cilat ne ende nuk jemi të pranishëm, po në të cilat synojmë të ulemi pran jush në të ardhmen e afërt. Gjersa po i afrohemi finalizimit të procesit të gjatë e të padrejt të liberalizimit të vizave për Republikën e Kosovës, duat ju falenderoj për angazhimin tuaj dhe t'ju kërkoj edhe një herë që t'jepni një shtytje të fundit këti procesi në mënyrë që edhe qytetarët e Republikës e Kosovës të kenë mundësi të vizitojnë vendin tuaj të bukur, por edhe gjithë Evropën njësoj si kurse edhe evropianët e tjerë. Si që dini Zoti President, Kosova mbetet e përkushtuar dhe angazhohet për dialog konstruktiv në Bruxelles, i cili në qendër duhet të ketë njohjen reciproke. Njohja reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është rruga e vetme drejt paqes e stabilitetit afatgjat dhe e vetmja që e ofron rajonin tonë drejt Bashkimit Evropian. Unë e di se ju e kuptoni qartë rëndësinë e nevojës që ky proces të ecë përpara dhe se jeni të përkushtuar për të siguruar stabilitet të qëndrueshëm në Ballkanin Perëndimor. Për fund, Zoti President, duat ju falenderoj edhe njëherë për miqësinë tuaj dhe mbi të gjitha për partneritetin e sinqert. Për mbi 30 vite keni qenë në krah të popullit të Kosovës. Ka qenë knatësi të bashkëpunojmë me ju përgjatë kësaj kohe si dy president të vendeve tona. Populli i Kosovës e vlerëson thellësisht miqësinë tuaj dhe për këtë do të mbesim përgjithmonë mirënjohës. Kjo mund të jetë vizita juaj e fundit si president në vendin tonë, por e di se nuk do të jetë hera e fundit që e vizitoni Kosovën. Jemi po ashtu të bindur se Kosova do të mund të llogarisë gjithnjë në një mik kudo që do të jeni ju në të ardhmen. Faleminderit tani. Spoštovana gospa predsednica, nderuar e dashur Avjos, të falenderoj për një mikpritje shumë të ngrohtë dhe po ashtu për fjalë shumë të bukura. Unë e kom ardhë që me ty sinqerisht hapur të bisedoj për pyetjet që
që kërkojnë përgjigje për përgatitjen e samitit 11 Brdo-Brjuni, i cili do të mbahet me 12 shtator të Hanën në Brdo të Kranj në Sloveni, dhe të bashkëbisedojmë për pyetjet e hapura, të cilat do të janë në agjendën e këtij takimi, dhe ne të identifikojmë se ekziston mundësia në lidhje me to që të arritet një konsenz. Vetëm me konsenz mund të nxjerrën vendime apo deklarata. Kështu si që thash gjatë bisedës edhe me kryetarë tjerë, në takimin e funit me shokun dhe presidentin Vučić në Beograd, dhe këtu duhet të ri për sëris, se une ndjeki edhe në bazë të deklarate me ty, me ndëruar Dashër Avjosi, që do të bisedojnë për 3-4 gjëra, gjithsesi për ato që shtetet e cilat e kanë statusin kandidate të ju mundëson sa ma shpejt negociatat, kurse së dyti, dhe Bosna dhe Hercegovina, se cila nuk i ka ke status deri në fund të këtij viti, ti ofrohet status i kandidatës, nëse nuk bëhet ndryshe, ndoshta edhe pa kushte, nëse është mundësia që të plotësohen ato, është edhe më shumë që të përforcon kredibilitetin e atij shteti në fushën e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Dhe e treta në lidhje me liberalizimin e vizave, që të plotësohen premtimet. Mendoj po ashtu që tema e bisedave gjithsesi do të është edhe kriza energjetike të dimnit që na pret. Mendoj që apeli që synimi të cilin nëse ne do të arrimi barveshjen të përbashkët në samitin Brdo-Brjuni, do t'i dërgojmë një mesazh Brukselit që mos të harrohen shtetet e Ballkanit perëndimor në zgjedhjen e kësaj pyetje, të është më ambicioze, të është më përpjekjes që ishte me krizën Covid. Tani të them se vitet e fundit shumë herë si një problem kryesor në rajon është përmend ngjecia në negociata me Prishtinës dhe Beogradit, po ashtu edhe këtë radhë kjo mund të është një temë, një ngjecje e tillë, por unë jam i gëzuar për një rezultat të pjesëshëm të takimit të fundit në Bruxelles, dhe po ashtu të dy palët edhe më i ftoj si mik të dy shteteve që një dialog të sinqertë të vazhdojnë edhe me ty, që për këtu duhet në Prishtinë dhe kudo vi në takime të Hanën në Sloveni, duhet thëmë si që thëmë këjuve tani gjendja po këtë prishet, po keqësohet, një shkala e besueshmërisë mes drejtuesve në rajon është në ulje sipër. Kjo në vështërsimin e problemeve energjetike, kjo me brengos. Duhet ju them të ndërërit miq që une si kryetari qeveris kom pas shans që të udhëheq që qeverin time dhe poshtë në një mënyrë të reguloj edhe marrëdhënit në rajon në veçanti me Kroacin, dhe të jëm në këshillet e Evropës, të jëm një pies e parimeve të zgjedhjeve të problemeve kërë kemi patur krizën financiare. Duhet ju them sinqerisht se ka shumë pak nevojshme që problemet social të mbetën pjesë e retorikës nacionaliste. Këto ju them për arsye se ne duhet jemi të vëdishëm që ne drejtuesit në këtë rajon dhe përreth jemi të detyruar që të bëjmë gjithçka që është në mundësinë tonë që t'i anashkalojmë deklaratave, sjelljeve që prishin shkallën e besimit dhe ulen mundësinë që të gjejmë zgjidhje, konstatime, konkludime konstruktive. Nuk bëhet fjala vetëm për problemin mes Beogradit dhe Prishtinës, por kemi të bëjmë edhe me probleme tjera. Të gjitha këto kam arritur të konstatoj për arsye se këtë vit me draft deklaratën është kanë shumë më vështirë me përgatitjen në vitet më para, por jam i kënaqur, këtë do të them për fund, se të gjithë drejtuesit, të gjitha shteteve kanë njoftuar që të hanën të marrin pjesë në takim, kanë patur përgatitje konstruktive, të bisedojnë si kriju, si formu, si bashkë menaxhues të kësaj procesi. Unë e di, jam i vetëdijshëm që mund të arrijnë vendimet apo deklarata përfunditare vetëm me konsens. Kjo do të kërkon një përgjegjësi shumë të madhe, besoj dhe shpresoj se në nivelin, në shkallën e përgjegjësisë tonë kohës nga
bërdo për ekran do të përcjellet një mesazh, një njoftim, se pavarësisht nga diferencat tona dhe po për arsye në diferencat tona ne drejtuesit jemi të aftë të bisedojmë dhe kërkojmë zgjedhje konstruktive. Duhet të falenderoj edhe një herë Vjosa, po ashtu edhe për çastin tuaj, kontributin tuaj konstruktiv. Ne dimi se ku jemi dakord, ku nuk jemi dakord, ashtu siç tu mund të thënë se për çdo shtet në këtë hapësirë, por ne jemi të detyruar që të kemi një dialog demokratik dhe të kërkojmë zgjedhje në rrugën paqësore, në kontributin e paqes dhe në favorin e popujve të vendeve tonë. Sposhtovani novinari tani se daj bëmë për vaše përshani, daj për përshani. Më pas, kthehemi tek pyetjet nga gazetarët vendorë. Ju përshëndes Bushtana Zhin, Radio Televizioni Slovenisë. Pyetja ka të bëjë me lidhjen me komunat serbe, edhe me në vizitën e mëparshme ju përmend edhe në Beograd keni thënë se procesi duhet të është kredibël dhe të plotësohen kushtet të cilat janë arritur në të kaluarën. E njëjta pyetje vjen edhe për zonën kryetare. Ne jemi të vëdihshëm se gjykata kushtetuese ka pasur para gjykime para mendime në apo ka një rrugë alternative që kjo marrëveshje e arritur të aplikohet të realizohet. Apo është diçka që e keni hudhur poshtë në tërësi. Si që thash më para, Kosova dhe Slovenia kanë shumë qëndrime të përbashkëta, këndvështrime të njëjta në çështjet me problematike në rajon dhe në botë, por mes neve ka edhe po edhe mes me edhe Vjosës diferenca, dallime, një nga dhe një rrallë është edhe implementimi i marrëveshjeve të arritura. Edhe në Beograd unë kam thënë, edhe këtu herën e kaluar këtu kur isha këtu, nëse të jemi të sinqert, unë e shoh si rrugtim për përforcimin e besimit mes Beogradit dhe Prishtinës që të implementohen marrëveshjet e arritura. Marrëveshja mes Prishtinës dhe Beogradit ishte poshtë edhe për krijimin e komunave me shumicë serbe. Unë mendoj se kolegës të ime të nderuar shoqës time Vjosës i kam thënë që pres që pavarësisht siç mbështes të drejtën ligjore dhe gjykatën kushtetuese që të gjinën një zgjedhje për implementimin e kësaj marrëveshje. Kurse unë tani nuk e di nëse do të na thotë kryetari në esenc për alternative, por disa nuk kemi alternative të tilla, disa nuk kanë një propozim në anën tjetër, vlen marrëveshje e arritur më para. Përmend një gjë të cilën do doja ta dëgjoja më shpesh nga partnerët dhe gjitha latët tona në Bashkimin Evropian, sepse Bashkimi Evropian si i tillë ka ndërmjetësuar gjithë procesin e dialogut në këto 12 vite. E ajo është lista e gjatë e marrëveshjeve të cilat nuk i ka zbatuar Serbia. Shumë e gjatë. Prandaj edhe unë sot nuk do t'ju marr juve kohë t'i numroj të gjitha, sepse do të mbesnim deri vonë, por dua ta përmend një në veçanti, sepse lidhet edhe me vetë vlerat mbi të cilat qëndron Bashkimi Evropian. Ajo është sundimi i ligjit. Serbia në vitin 2013 ka nënshkruar obligimin që t'i zhbëj të gjitha strukturat ilegale, kriminale që i ka ndërtuar në Kosovë. Ajo jo vetëm që nuk e ka bërë këtë, jo vetëm që nuk i ka zhbërë strukturat ilegale, udhëhecit e të cilave sot janë në listën e zezë të SBA-ve, por për kundrazi, vazhdon t'i fuqizoj ato, vazhdon t'i financoj ato, vazhdon t'i urdhroj ato që ta destabilizojnë Kosovën, por edhe të rajonin. Sa i përket obligimeve që Kosova ka marrë në dialogun me Bruxellin. Nga gjitha ato dokumente që janë nënshkruar, Kosova ka zbatuar 99% të obligimeve të saj, dhe ekziston një që nuk e ka zbatuar, që është marrëveshja për asociacionin, që presidenti Pahor me të drejtë tha që kjo është një prej çështjeve shumë të pakta, në të cilat ne nuk jemi dakord, për një arsye shumë fundamentale, sepse ajo marrëveshje bie ndesh me rendin kushtetues të Republikës së Kosovës, sepse gjykata kushtetuese ka gjetur 23 shkelje të kushtetutës sonë në atë marrëveshje, dhe për shkak se në sistemin ton juridik dhe jo vetëm në tonin, por të gjithë Evropës, marrëveshjet e tilla nuk janë asnjëherë mbi kushtetutën.
Prandaj, ajo çka un mund të them si president e Republikës së Kosovës është që ne do ta respektojmë dhe zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Ne nuk mund të krijojmë entitete monoetnike përderisa bazamenti mbi të cilin është ndërtuar kushtetuta jon është multietniciteti. Po ashtu, ne nuk mund të shtyjmë përpara zgjidhje të shekullit të kaluar, të cilat i ndajnë njerëzit, krijojnë segregacion, krijojnë mure, por qëllimi ynë është që të gjithë njerëzit të integrohen, të jetojnë bashkë, të realizohen të drejtat kushtetuese dhe ato të parapara në instrumente evropiane ndërkombëtare, sipas parimit të multietnicitetit. Prandaj, si Republikë e Kosovës, ne jemi të përkushtuar që të bëjmë çmos që të gjithë qytetarët tonë, pavarësisht a janë shqiptar, a janë serb, a janë turq, a janë rom, goran, apo të ndonjë komuniteti tjetër, të ndihen të barabart, të jeton të barabart në shtetin e tyre në Republikën e Kosovës, kurse zgjidhje të cilat qojnë tek modele si që është Republika Sërbska, ne gjdo dit e shohim se qfar probleme ato nashkaktojnë. Prandaj, si institucionit Republikës e Kosovës, jemi të përkushtuar që të respektojmë vendimet e gjykatës kushtetuese sa i përket këti asociacioni, dhe sa i përket asaj që ju pyetët a ka rrugë alternative, si president e vendit, alternativa ime vetme është kushtetuta e Republikës së Kosovës. Ju e dini që në këtë dialog, ne jemi për njohjen reciproke. Çfarë do zgjidhje gjysmake, nuk sjell paqe e stabilitet. Njohja reciproke duhet të bëhet në kufit aktual të Kosovës, duke respektuar sovranitetin e vendit tonë, duke respektuar parimin e unitaritetit të shtetit, kushtetut shmërin, por edhe funksionalitetin ton të brendshëm. As kujt nuk i duhet një shtet jo funksional ku prodhohen tension pas tensioni. Prandaj ne do të vazhdojmë që shumë aktivisht të angazhohemi në dialogun me Serbin, por gjithnjë duke propozuar zgjidhje që sjellin paqe e stabilitet. Asnjëherë duke shtyrë përpara ide që thjesht do të sillnin më shumë tensione e do të sillnin më shumë dasi. Kosovë Gjoce, Euronews, Albania, një pyetje për presidentin, po po ashtu do doja një koment edhe nga zoti Pahor, nëse mundet në anglisht. Ju keni parlamentuar një vizitë në Verizon e presidente dhe kemi pas një reagim shumë shpejt listës sërbe, ku realisht nuk ju kanë mirë prit, biles kanë thonë se nuk ju njohin si presidente. Si e shini një reagim tjilë dhe atë do të ndikoj kjo në shkurin, apo më shkurin të uja atje? Lista sërbe, më së paku, është përfaqësuese e interesave të sërbëve që jetojnë në Kosovë. Lista sërbe, për fat të keq, është shëndruar në përfaqësuese të interesave të organizatave kriminale, të cilat, si që thash, janë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara. Unë jo vetëm që jam presidente e Republikës së Kosovës e të gjithë qytetarëve pa dallim, përfshi e të gjithë sërbëve që jetojnë në Kosovë, por jam edhe komandante supreme e ushtrisë e këtij vendi, e cila në mesin e saj ka edhe shqiptar, ka edhe serb, ka edhe turq, edhe të komuniteteve të tjera. Por çka po ndodh këto ditë për fat të keq është që qytetarët serb në Kosovë po kërcnohen, po intimidohen, po friksohen nga këto struktura ilegale. Qytetarët serb në Kosovë nuk friksohen nga unë, asnjëherë, por friksohen nga udhëhecësit e organizatave kriminale, të cilët i kanë bllokuar dhe po i mbajnë peng. Po i mbajnë peng në mënyrë që të krijohen tensione në stilin e Putinit. Prandaj edhe një herë i ftoj të gjithë qytetarët serb në Kosovë që mos të bien pre e propagandës që burimin e ka në Rusi dhe tek njerëzit që i takojnë të kaluarës së Miloševiçit. Propaganda e tillë nuk e qënë këtë rajon për para, por vetëm të jetuarit bashk, duke respektuar njëri tjetrin, duke respektuar institucionet e Republikës së Kosovës, të shtetit që në kushtetutën e saj ka të drejta për pakicat që nuk i ka as kusht tjetër në Evropë. As kusht tjetër. Në qofë se e krahasoni kushtetutën tonë me cilën do kushtetut, atëherë ju do të ashini këtë gjithë të tillë. Por lista sërbe nuk interesohet që shtyjë për para zbatimin e këtyre të drejtave për komunitetet.
por interesohet që të vazhdoj të jetë një satelit i Vučićit në këtë vend, dhe kjo më së shumti po i dëmton vetë serbët që jetojnë në Kosovë, por përderisa ata nuk e bëjnë këtë gjë të tillë, unë si presidente kujdesem për të gjithë, kujdesem për serbët dhe kujdesem për të gjithë qytetarët që jetojnë në Kosovë pa dallim etnie, sepse ata një lloj janë qytetarë të vendit tim që unë përfaqësoj jo vetëm brenda, por edhe jashtë vendit. Në anën tjetër, kërcënimi i tyre vetëm se e dëshmon se qëllimi i tyre asnjëherë nuk është paqja, asnjëherë nuk është stabiliteti, qëllimi i tyre është tensioni, qëllimi i tyre është dhuna. Për të gjithë ata që kanë synim tension dhe dhunë, përgjigja jone vetme është sundimi i ligjit. Zaključni stavek. Fjala e fundit. Në Tehranë do të është samiti 11 e iniciativës Bërdo Brioni. Kjo iniciativë ka lindur në vitin 2010, atëherë kur Slovenia dhe Kroacia me marrëveshjen kanë rregulluar mënyrën e përcaktimit të kufinit dhe deblokimin e negociatave të Kroacisë me Komisionin Evropian dhe mundësohet të Kroacisë që ajo të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Kjo ishte atje një shembull, një ekzemplar për gjithë rajonin dhe inspiracion për të gjitha vendet e rajonit. Prandaj ne kemi krijuar këtë iniciativë që të garantojmë së pari perspektivën evropiane për të gjitha shtetet e rajonit dhe të përforcojmë paqen dhe sigurinë në rajon. Për dy arsye, kjo është mesazhi im sot, për dy arsye duhet sot të jemi aq më shumë të kujdesshëm se si të sjellemi si drejtues në emër të shtetit tonë dhe po ashtu së fundi edhe për qëllimin e paqes në rajon dhe në Evropë. Që arsye e parë siç e përmenda më para është problemet ekonomike, kriza sociale si pasojë e luftës në Ukrainë. Për arsyen e përfitimeve të resurseve energjisë e tjera. Kurse çështja tjetër është ulja e besimit mes drejtuesve në rajon, është diçka që për momentin duhet na brengos seriozisht. Në këto 11 vite unë kam parë ngritje tek kësaj iniciative kur kemi kërkuar kryesisht ato çfarë neve na lidh, kurse tani unë shoh një situatë ku në shumë drejtues shprehin ato çfarë na ndan. Unë gjithmonë kam menduar se perspektiva e tani bashkëtisë dhe këtij rajoni është nga varet nga ajo se nëse ne do të kërkojmë ato se çfarë na bashkon dhe jo të kërkojmë kryesisht ato çfarë neve na ndan. Ne kemi përsipër që të bëjmë këto ajme dhe të identifikojmë një tafta pas jemi, kurse sa i përket Ballkanit Perëndimor shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme që ti xhan ato që këto vende shtete i lidh. Ata që punojnë në ndarje rrezikojnë sigurinë dhe paqen. Blerta do Balloshi TV Klan, imam për përshani zë përci. Si e komentoni deklarimin e presidentit të Serbis Aleksandar Vučić, i cili ka thënë se Rusia nuk e ka shkelur integritetin teritorial të Serbis, ndërsa Slovenia po duke e njohur pavarësinë e Kosovës, e përmendët që duhet të ketë mirë besim në dialog, a besoni ju se me këtë diskurs mund të ketë sukses dialogu, i cili ka nisur, ndërsa pyetja e dytë është për presidentin Vjosa Osmani, mund të komentoj edhe presidenti Pahor edhe në pyetjen e dytë, si komentoni ngjarjet e fundit në Shqipëri, ku kryeministri Edi Rama ka ndërprerë marrëdhënie diplomatike me Iranin për shkak të sulmeve kibernetike. Sa i përket çështjes së parë, e para që duhet të them është që ne presidentin Pahor e presim në Republikën e Kosovës si një mik të madh të popullit tonë. Që në fillim të viteve të 90-ta, presidenti Pahor ka udhëhequr Slovenin drejt mbrojtjes së të drejtave tona elementare. Pra kur ato shkeleshin në mënyrën më brutale të mundur,
presidenti Pahor e shumë njerëz të tjerë në Sloveni na dolën në ndim dhe na dolën në krah. Pastaj me njëherë pas shpalljes së pavarësisë, natyrisht që Slovenia dhe të gjitha vendet tjera të rajonit përveç Serbisë kanë njohur pavarësinë tonë në përputhje të plotë me të drejtën ndërkombëtare, gjë që është rikonfirmuar edhe nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Prandaj Serbia është shteti fundit në botë së bashku me Rusinë që mund të na flasin për të drejtën ndërkombëtare. Një shtet që ka kryer gjenocid kundër fqinjve të vet nuk mund të flasë për të drejtën ndërkombëtare. Sepse siç e ka thënë edhe vet gjyqtari Trinidad i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në rastin e Kosovës, asnjë shtet që shkel në mënyrë flagrante të drejtat e njeriut të qytetarëve që jetojnë në territor nuk mund të thirret më në argumente të së drejtës ndërkombëtare, sepse shteti është aty për të mbrojtur qytetarët e jo e kundërta. Pra, në momentin kur Serbia ka vendosur të kryej gjenocid kundër Bosnjës, kundër Kosovës, të kryej krime të lahtarshme çdo kund në Jugosllavi, ka humbur çdo argument të vetëm për të drejtën ndërkombëtare. Edhe sot kur flasim, të drejtat e shqiptarëve që jetojnë në luginën e Preshevës shkelën në mënyrë po ashtu flagrante, dhe sipas organizatave ndërkombëtare ajo që po ngjan atje është spastrim etnik me metoda administrative. Prandaj e drejta ndërkombëtare është plotësisht në anën e Republikës së Kosovës si shtet, e drejta në përgjithësi është në anën e popullit të Kosovës dhe kjo është konfirmuar e rikonfirmuar sa e sa herë nga të gjitha vendet demokratike në rajon e në botë. Sa i përket ngjarjeve të fundit në Shqipëri, ne përkrahim plotësisht veprimet e ndërmarra nga institucionet e Republikës së Shqipërisë. Jemi aty në krah të Shqipërisë për bashkëpunim të plot që edhe si dy shtete bashkarisht i kundërvihemi sulmeve të tilla, i përkrahim edhe masat që i ka ndërmarr Shqipëria sa i përket diplomatëve iranian dhe edhe kjo që ngjau në Shqipëri, edhe sulmet kibernetike në vende tjera në rajon e dëshmojnë një gjë tepër të qartë këto ditë, që këtu kemi të bëjmë me një betejë mes demokracive dhe autokracive. Në një anë ke shtetet si Kosova, demokracitë tjera në rajonin tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian e të tjera, në anën tjetër ke Rusinë, ke Iranin e shokët e tyre që i gjejnë nganjëherë edhe në rajonin tonë. Faleminderit. Gospa pravzaprav nimam kaj veliko dodati mojemu odgovoru. Gjen që unë njohë deklaratën e presidentit Vučić, shoku tim, unë e të dy popujve, të dy shteteve, të dy gjitha vende në rajon dhe botën, e thëmë se Slovenia dhe Serbia, saj për këtë Kosovës, kanë qëndrimet të ndryshme, një këtë shtete kemi pranu, Serbia nuk e pranon, nuk e ka pranu, mendoj që kjo deklaratë ishte paprenushme, tendencioze, por ajo që është një ripërsëritje në aty në diferencat që ekzistojnë dhe unë në këtë konferencë në Beograd kom thënë se këto duhet të marrim dhe të jetojmë me këtë deklaratë. Unë e thëmë, duhet të vazhdojmë të kërkojmë atë çfarë neve na bashkon dhe jo çfarë na ndon, dhe një herë do të thëmë, duhet të kërkojmë atë që na lidh, jo atë që neve na ndon, se përndryshe Ballkani Perëndimor rrezikon jo vetëm që të rrezikohet perspektiva evropiane, por edhe të kërcënohet edhe siguria e saj. Spoštovani novinari, zahvaljujemo se vam za vaše...